Mbrëma dhe përshëndetje adhurues të basketbollit dhe Superligës së Kosovës në basketbol. Siç po shihni me pamje dhe duke përcjell nga vendi i ngjarjes në palestrën Gjakov në Shaninushi, ku do të kemi përballjen e dy skuadrave që deri më tani në Superligë kanë vendosje diametralisht të kundërta asaj përket tabelës. Lideri Bashkimi që të të drejtën momentin që arritëm orë më parë në qytetin e Gjakovës, duke parë zbrazur palestrën dhe motin me shi jashtë. Skuadra së Bashkimit mirët një top aty dhe tranzicion një shpejt me një coast to coast dhe arrin shënon tentim për të përtuar me një kthim aty, por mbrojtje mirë Gjakovarëve. Dasyla qenë hapësirën e mjaftueshme aty të përvidhet deri më tani jo saktë jashtë perimetrit dy skuadrat. Rikuperon topin dhe me një follow-up arrin që quaj këtë aksion tani të vllaznimit. Insiston deri në fund dhe Dasyla në vine quajtjeve të lira. Pikërisht Bailey me një pasim pa shikuar apo no look pass. Goxha në këtë aksion dhe duhet thënë Goxha faula të shkaktuar deri më tani. 10 faula në total për diku pak mbi 8 minuta loje. Një pull-up i suksesshëm tani Rafshi Dugaxhinit për bukurin e Gjinisën Njom. Mbrojtjen tek aksioni fundit i Prizrenasve. E presioni dhe tani është inkuadruar për herë të parë super pasimi Dasylës dhe përveç se shënon aty. Shojmë crossover nga playmakeri i Bashkimit që lëshon në fund një super pasim. Afër 12 minutave sa qëndroi në parket, në anën tjetër Cousins insiston në mesin e 2-3 lojtarëve aty, por edhe pse nuk shënon përmirëson Zeqiri. Jan Bunjaku në ndihmë dhe kësaj pjese të parë. Baseline këtë tentim për 3 nga Ziggy Reed. Protestojnë vendasit për atë nisën aksionit, me gjithatë në anën tjetër thuajse me një coast to coast aty arrin që del 29 me 37. Por vjen kundër përgjigje, ishte 2 pikësh duke numëruar 30 sekondat e fundit të pjesës së parë në Shaninushi. Vjen Bickerstaff ka plani dytë me atë bllokat, por Dasyla, kjo është e rëndësishme. Vazhdojnë ta mbajnë në përshtim dyshifrore vllaznimi edhe në fillim të qerekut të tretë, duke krijuar tani atë maksimale, por me njerë Bunjaku. Ekson Zeqiri për 3. Keri shpejti Bashkimit që qarkullon topin deri te Cousins e ky fundit për Bunjakun që lëshon një tjetër treshe. Bunjaku për 3, lëshon këtë treshe ballore. Warwick për pak nuk arrin ta rikuperon topin tani Anderson. Bunjaku shkon deri në fund, ka arritur që të shënoj dhe Anderson këta treshe tani para zonë në rezultatin. Por në anën tjetër dukshëm kanë arritur që të këndellet skuadra e Bashkimit. Ziggy Reed. Bunjaku lëshon një pasim aty për Anderson, ky fundit me njerë për Bickerstaff dhe
Punjaku. Vjen kundër përgjigja në të njëjtën mënyrë të dy tentimet. Nuk qëllon asnjëra në anën tjetër përsëri në të njëjtën mënyrë vllazënimi Cousins. Cousins arrin që të depërton aty pranë. Mirë, në fund do t'jetë rëndësishme ato të arrin që vllazënimi do të mundohet dhe do të pretendonte që në fund do të merrte fitoren, me qenë se kësaj ndeshje edhe njerë kujtojmë maksimalja që shkoi në 15 pikë. Anderson për 3 nuk ka pikë. Anderson pretendonte se kishte faule me në step back dhe vjen treshja në një moment. Dhe, të mbyllet ky takim